Vota e qytetarëve të Kosovës për Kurtin nuk është shenjë dështimi, po është shenjë e ndryshimit të matricës në në kuptimin e e politikës. Çfarë them? Çfarë nënkuptoj me këtë? Njerëzit në Kosovë kuptuan që programi i kompjuterit kishte ndryshuar, që kishin për herë të parë në historinë e shtetit të Kosovës një qeveri që po punonte për rishpërndarjen e pasurisë dhe jo për oligarkët. Dhe si rezultat i kësaj, kemi investimet në bujqësi, investimet në arsim, investimet në shëndetësi, investimet deri ke çerdhet e kopshtet, me iden, me iden, ë, që nga një sëmundje që po vuajmë gjithë, që rinia dhe njerëzit mos ikin nga vendet tona. Pra, është kollaj që të kesh tre oligarkë të pakënaqur dhe tre media që i kontrollojnë ata të pakënaqur dhe të krijosh idenë që kjo është një qeverisje e keqe. Ndoshta qytetarët e Kosovës në lëkurën e tyre e kanë ndjerë ndryshe. Kanë kuptuar që kjo është një qeveri që më shumë se për oligarkët kujdeset për ata.